që të janë sakta. Për një gjendje faktike. CVNA, dhe mënë se cili këto. Cila gjendje faktike? Për të kuptu, për që e të thonë? Për çka? Çka më folë me ty, Veshal? Për çfarë gjendje faktike? Çka më folë me ty? Për dy ime që i ke mënë kuvandit tonë, e ju të tungu zhishë. Po me kënë të të mi kryo, a me Bangladeshën, a me Mozambikën. Me kënë jena në konflikt. Po pra, me kënë të të mi abu ato? Me obligime. Ma tje ma hollën tonë. Me që ta duhet, që zdebatohet me... Se për thot Amerika e Skobore... Po, që ju mni kesh në debat me juve, ju mni kesh se ju mni ullë. A kuptoni ju këtë qanë? Sepse une nuk kom kredo politike, ideologike, filozofika, filozofikum së gju, me urok, me diplomacinë amerikane. Ju kini grani, ju po dini ju grani. Pa mu më veqë. Të diskutosh një ditë diçka, mi një deklaron caktume. Në e në mësu qasë kulturë me debatu me argumente. Shiko, ju e argumente jeni si hona me tukën lartë. Qa kini lartë? Ju e kini bërë argumentin e kini këju botën e juve iluzore që i keqë interpretën një deklaratat, që nuk e një një randit botënurë, që nuk e një një qka o shteti, qka o demokracia, që shka o dhe pavarësia Kosovës. Ju nuk e një asë ide. Shiko, presidenti Fran Francesc Macron, presidenti Francesc, jove në kalume, nuk i ka me shkët mirë, falë, ka bonë, do të jetë, palet kanë me i kryu obligime dhe tyre, do të jetë qështë e joves. Departamenti Amerikanë i shtetit po më tha, është unë gjendë, kjo me dinarin, ka mu kryu fidanë. Po dhe, ka mu kryu. Ska qare pa u kryu. Asuacioni sot një të ndoshtë. Asuacioni i komunëve shumë i sërbe ka mu kryu bashku me zgjedhët në vendet evropiane. Qërë për qësh munohet me bindë vetë. Jo, jo, di që mërë se ti smerë vesh më këtë punë. Nalu mërë në gënë ishanë, mësën ishanë që je student i dopë. Ma to shi, tani këtu kemi të... Po, student shumë i dobë, është doktoraturka. Kjo periuda... A e doktoraturka? Kjo periuda kohore... Pa, është një kohore verohet muë, muë personalisht. Po, me ty është duke të vazhdojnë. Pe bindë vetën, pe besën vetës, pe asit. A ma më shumë kalzojnë prallat, këta se në prallat, plafonteri di ma shumë. Spondalimi në prallat dhe kështu, po ideja e kësaj periudës kohore. Këto kohrat, mujt, javët, urgjenca që sa kohë është duke përmend, ma thua që edhe... Ashtë një qështje të cilën përëndimi, për kasi shtete bashkumet Amerikës, bile-bile kanë dinamik të rejë Franca dhe Gjermania, në raport me agresionin rësë. Po dojnë me mshelë qështjen Prishtinë, Beograd, përkastisht Kosovë-Serbia. Me mbyllë këtë qështë që me u fokusu si NATO edhe si përëndim që kanë me bom me fundin e luftës. Si vjetë unë e parasho deri në ndimën fundin e luftës në Ukrajinë. Po krej problemi është që a do të kryoj dinamika të reja NATO-ja që lufta me u fitu në Ukrajinë, a që a do të bom? Nëse ka kryu kësi dinamika, Kosova ka më mbyllë dhe në verë, me gjitha. Shiko, të një fundit duhet me konferë, asuacioni duhet me inicu, me fillu, me që draftin në kushtetu, se tira, sa asuacioni komitimonja një vjetë e gjysë 2, dhe në rumbullaksimin institucional, procedural tina, se ka shumë mekanizma, ka shumë trupa, ka shumë njerëz kërkon, kërkon mu kërë zgjedhet me ri. Ma to që kemi një problem për te zgjedhet me ri. Kemi shumë. Po, e vërtet është, për një, për shembol, se jemi futu në vitë zgjedhor. Absolutisht nuk ka lidhje. Kushe merë vendimin kështu para zgjedeve. Absolutisht nuk ka lidhje kjo punë, për arsysh e presioni... Jo, jo, shiko. Presioni Amerikanë, kër dojnë me kry punë, ju e dinin histori që nuk t'i vetë ka i kidojtë. E vërtet është, por kjo asociacioni, qëllak është dashur të bëhet shumë më herët, apo? Apo? Nëse i referojmë marveshjeve. Mandatin e parë ke prit me zbatu... Kështot amana? Jo, s'po presas në dytin, por kjo është qështje e atyre që e ka... Po jo, kjo është qështje, kjo është pak një farë principi anti-shtetë kushtirë. Se shteti duhet me realizu, me përmbush obligime në komptore që e përmbush. Po, shteti ka me një shtetë tjetër punë, tash problemi është aty që është dy palës. Zotis Atiku, shteti i Kosovës aktualisht ka punë me i menagju edhe të drejtat që kanë buru nga pakoj edhe nga kushtruktura vetë dhe ka me komunitetin sërë në Kosovë. Matoshi, po dhe të qëllë një në kërëve? Albin Kurti me shpurën e tina ka dosh me personalizu qështën e Kosovës me Vučićin. Unë dhe Vučićin. Kusë jonë më këta dy? Jonë popujt. Një lider. Punë e madhe, shkojt e shpija, vinë do tjerë, vinë do magavë matë naj. Nesër. Baj, Matoshi, të një... Po e mund shmërë. Po pse të një me...